Natën e 24 shtatorit, Kosovarët do të mbajnë mend gjatë, kjo pasi në këtë datë ndodhi sulmi terrorist ndaj policisë së Kosovës në banjës të Zveçanit. Në këtë sulm mbeti i vrar Afrim Bunjaku, ndërsa një tjetër polic kosovar mbeti i plagosur. Rreth situatës që ka ngjarë ato ditë ka folur generali Imre Ilazi. Rreziku pas ngjarjes 24 shtatorit është gjithmonë permanent. Nga se forcat të Serbisë dhe të vendosura pranë Kufirit në një vik mjaft të gjatë dhe mbështetja drejt për drejt që ju ka bo njësive ushtarake, mund të them, ose para ushtarake, të cilat ishin të vendosura në banjës, tregon se ishte një përgatitje shumë serioze për ta cenuar integritetin e Republikës Kosovës. Dhe e dështimi i njësive paramilitare për aksionet kriminalet më themi të kombinuara dhe që i ka terrorizuar aton mund të jetë edhe që s'do të pranon Serbia ka qëllet dërzimin sepse ata u kthyen vërtet me turp mbrapa duke pos parasysh që zhvillimin e operacioneve shumë të suksesëm të misive speciale të policisë së Kosovës, të koordinuara edhe me faktorit ndërkombëtar në mënyrë të veçantë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prandaj, ky rrezik është vlerësuar edhe më tutje se është ende prezant dhe këtë alarm e kanë dhënë në rënd të parë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët kanë kërkuar edhe përmes NATO-s që të shtohen forcat e KFOR-it. Një gjë të tillë kanë kërkuar edhe lidert dhe kryeministri ynë, po edhe kryeministri i Shqipërisë, me cilën ndoshta është pak a shumë është keq kuptuar mesazhi i tij sa i përket prezencës së shtuar të KFOR-it në qeveritë të vendit tonë. Do të them prezenca e KFOR-it nën kupton. Nën kupton që ta kontrolloj dhe të menagjej situatat alarmante të vështira që kanë të bëjnë me agresion dhe futjen e trupave me sasi të mëdha të armatimi që nuk janë armatime dosido, po janë armatime ushtarake të cilat rrezikojnë me të vërtetë sigurinë e vendit tonë. Prandaj, masat janë të domosdoshme. Shtimi i trupave të KFOR-it është e domosdoshme duke e i përmbajtur marrëveshjeve të cilat ne kemi me KFOR-in gjithsesi natën se intervenuesit e parë janë shërbimi policia jonë e Kosovës, pastaj janë intervenimi i dytë policia e Oleksit dhe intervenimi i tretë në rast të eskalimit të situatës edhe vetë KFOR-i. Për këtë arsye mund të them që po të në ndodhë ke një skenar në ndryshe me 24 shtator, ta kemi parasysh se policia e Kosovës nuk mundet të bën një luft të përzirë mes ushtarve, civilve të cilët mund të rrezikon komplet një pjesë të territorit të Republikës e Kosovës, ashtu si që ishte planifikuar, po që ju dështaj plëtsesh. Ilazi ndër të tjera thot se prania ushtrisë në Banjsk ishte kërcnim serioz pasi Serbia ishte e gatshme të përkra terroristët që ishin brenda territorit të Kosovës. Kjo është kërcnim serioz për arsye se propavia ushtarake e Serbisë ishte e gatshme të mbështet njësitë e saj brenda Kosovës. Se ashtu si që kishte bërë, si që kishte pregaditur edhe kuadrat, edhe armatimet dhe që të cilat ishin vendosur mbi një tokë në Kosovë. Por ne nuk kemi informacionet plota se sa to që kanë qenë të pregaditura dhe cili ka qenë plani i tyre konkret. Por është e kuptushme se ata kanë pos për qëllim të krijojnë një territor të lirë me të cilën do të ballafaqohen me forcat e Kosovës, me policinë e Kosovës dhe në këtë rast do të mbetet në mes KFOR-i, ku nuk mund të veproj drejt për drejti nëse kemi një përzirje të civilve
dhe ushtarakve dhe do të ishte një rrezik me cilën edhe në ditën që po flasmi do të ishmi në një konflikt real. Në këtë sulm terrorist mbetën të vrarë edhe 3 sulmues.